Mirëdita dhe mirë se erdhët në Kronos. Shqipëria, dhe pse një vend i vogël, ka pasuri natyrore. Nuk është fjala vetëm për bukuritë e natyrës që ofron paketa e saj turistike, mes maleve dhe bregdetit, por dhe fuqi industriale. Jemi një vend i pasur me naftë, por e shesim jashtë, dhe naftën për konsumin tonë e importojmë dhe renditemi ndër shtetet me çmimin më të shtrenjtë të naftës. Jemi një vend që kemi fuqi në prodhimin e energjisë elektrike dhe madje i prodhojmë 99% e energji të rinovueshme, por sërisht paguajmë fatura të kripura kur blejmë dhe importojmë energji. Jemi një vend që kemi depozita gazi, por nuk i shfrytëzojmë si duhet dhe rrjetin e transmetimit të tij e kemi lënë të degradoj. Jemi një vend me fat, pasi përmes Shqipërisë kalon gaz sjellësi tap, por edhe pse tubacioni i tij ka përfunduar, ne nuk kemi një rrjet gazi që të mund të furnizonte qoftë një njësi tregtare të vetme apo një shtëpi. Në këtë episod të Kronos do të ndalemi për të analizuar gazifikimin e Shqipërisë. Ka 15 vjet që bën konferenca, studime, deklarata, mbledhje komitetesh, masterplane për gazifikimin e vendit. Projekte në letër që kanë kushtuar miliona euro për konsulenca janë bërë shpejt, por problemi është se kanë mbetur aty. Në vitin 2013, projekti TAP, që kalon në shtetet e Greqisë, Shqipërisë dhe Italisë për të çuar gazin nga Azerbajxhani në Europë, u zgjodh projekt fitues. Një fat i madh që Shqipëria të përfitonte jo vetëm si vend tranzit i tubacionit, por të shfrytëzonte këtë mundësi për të ndërtuar infrastrukturë, e cila do të ulte koston e energjisë për familjarët dhe industrinë dhe mund të përdorësh si një mundësi për gazifikimin e vendit. Çfarë është bërë deri tani? Me planet ambicioze dhe a do të realizohen ato ndonjëherë? Le të ndjekim se çfarë ka ndodhur në dekadën e fundit. Ka kaluar plot një dekadë që kur Trans-Adriatic Pipeline u përzgjodh projekti fitues që do të transmetonte gazin natyror nga fushat e Shah Denizit në detin Kaspik në Azerbajxhan drejt Europës. Një investim 32 miliard euro dhe me aksioner kompani të njohura në fushën e lëndëve djegëse, tashmë do të kalonte përmes Shqipërisë. Shteti i parë pritës i tubacionit TAP është Greqia, ku projekti shtrihet në 550 kilometra për të mbritur në tokën shqiptare përmes Bilishtit dhe për të kaluar 215 kilometra dhe 105 kilometra të tjera përshkruhen në detin Adriatik, ku mbrin në Itali. Pjesa e ndërtimit të gazsjellësit në Itali është më e shkurtër, 8 kilometra. Aty më pas lidhet me degëzimet e SNAM, tubacioni ndërtuar nga kompani publike italiane, e cila më pas çon gazin drejt Europës qendrore dhe veriore. Përzgjedhja e TAP mbi projektin Nabucco apo disa të tjerë që e konkuronin ishte me fat për vendin tonë. Në qershor të 2013-s, ky projekt u zgjodh fitues, i cili do të zbatohej nga konsorciumi i firmave British Petroleum, SNAM, Enegas, Socar, Flixus dhe Axpo, ndërmarrje gjigande në shpërndarjen e burimeve të energjisë në botë. Me këtë arritje, Shqipëria bëhej geopolitikisht shumë e rëndësishme, sepse i kalonte një tubacion shumë i rëndësishëm, strategjik, dhe njëkohësisht bëj pjesë e rrjetit të gazit, i cili në afat mesëm dhe afat gjatë mund të kishte përfitime të tjera. Kalimi i gazsjellësit TAP tashmë do të shënonte një histori të re në përdorimin e burimeve të energjisë për Shqipërinë. Miliona euro projekte dhe masterplane u sponsorizuan nga donatorë të huaj dhe shteti shqiptar për të zhvilluar mundësitë e shfrytëzimit të gazit dhe ndërtimit të infrastrukturës për shpërndarjen e tij. Shqipëria, Kosova dhe Malizi janë tre vendet e vetme në Europë që nuk lidhen me sistemin e transmetimit të gazit dhe janë tërësisht e izoluara. Në të shkuarën, vendi ynë kishte një sektor eficient në prodhimin dhe shpërndarjen e gazit, por jo më. Prodhimi i gazit është ulur nga 1 miliard metër kub në vitin 1982 në 0.01 miliard vitet e fundit. Fushat e gazit në Divjak, Delvin dhe Frakull janë të vetmet që prodhojnë gaz dhe rrjeti i brendshëm i transmetimit është jashtë funksionit. Nga 498 km tubacion të shpërndarjes së gazit, i vetmi i operueshëm është ai që lidh fushën gazmbajtëse të Delvinës me rafinerinë e dikurshme të Ballshit. Në më shpejt se një dekadë brenda 7 vjetësh, gazsjellësi Trans-Adriatik u ndërtua në 878 km të tij, duke patur dhe sfida të mëdha inxhinierike. Pika më e lartë është në malet shqiptare, ku tubacioni u vendos në 2100 metra mbi nivelin e detit, dhe më ulta është 810 metra në thellësi të urave të Adriatikut. Pavarësisht këtyre sfidave, në vitin 2020, tubacioni TAP nisi testimin dhe një vit më parë u arrit transmetimi i sasive të para të gazit. U nxit një kuadër të rregullator dhe ligjor
në funksion jo vetëm të tapit, po dhe të shfrytëzimit të gjithë resurseve, pasi çdo vend burim nafte dihet që ka dhe pjesën e vet të gazit natyror dhe rishikimi i marrëveshjes për përfitueshmërinë nga tubacioni tap duhet ta kishin vënë Shqipërinë në pozita tashmë jo thjesht konkurruese, por mbizotruese në rajon. Unë mbaj mend që këto bisedime krahas lobimit për sjelljen e gazit nëpërmjet projektit që kalonte nga Shqipëria, TAP-it, është diskutuar me presidentin, me Alijevin atëherë, edhe për procesin e gazifikimit. Dhe kompania e Azerbajxhanit, shtetërore, u ofrua të ndihmonte për këtë dhe bëri një lloj studim fizibiliteti. E dinim që ishte shumë i shtrenjtë, megjithatë u vu si projekt afat mesëm dhe afat gjatë që të fillonte pak nga pak. Në Shqipëri të gjitha takimet, konferencat, premtimet dhe masterplanet që kushtuan miliona euro kanë mbetur aty ku u than. Asnjë metër tubacion transmetimi gazi nuk është ndërtuar, qoftë për qëllime industriale, qoftë për konsum familjar. Ndërsa gazifikimi është një proces i gjatë, i shtrenjtë që duhet bërë në faza dhe pak nga pak. Mua nuk më duket që ka në një projekt të tillë gazifikimi në Shqipëri dhe përdorimi i TAP-it ka ngelur ose përfitimet nga TAP-i ka ngelur në të qenit një vënd pra që u vëmë në hartën e gazifikimit, rritëm rolin geopolitik në këtë rast dhe krijuam një mundësi shumë të prekshme dhe të afërt kur të bëjmë gazifikimin. Këtu jemi. Pavarësisht se ky kuadër rregullator është ngritur, struktura e organizimit, pra kemi një operator të transmetimit dhe të shpërndarjes Alpgazi, marrëveshjet janë të lidhura. Tashmë ende ekonomia shqiptare nuk përfiton më shumë se sa 0.5% e GDP-së. Argumenti kryesor që qeveria përdori për ngritjen e investimeve në infrastrukturën e gazit ishte mungesa kuotave të konsorciumit i TAP. Për këtë, ja hodhi fajin ish kabinetit Berisha që nuk ishte arritur të negocionte sasi që i duheshin Shqipërisë. Qeveria e mëparshme ka bërë aq shumë sa mori TAP-in se ishte një luftë e papar politike, sa nuk mund të shpjegohet. Vetëm ata që kanë qenë, sa udhëtime, sa takime, sa vënje përballë njëri tjetrit që të vendosit që TAP-it kalonte nga Shqipëria dhe jo, se ishin tre variante, jo dy, pastaj u reduktuan në dy, e bëri këtë. Pjesa e dytë ishte të hynte në negociata konkrete. Iku u rrëzua me vot, i binte qeverisë tjetër, që kur e mori, ta fillonte këtë proces. Megjithatë, nuk është asnjëherë vonë. Po ta kishte filluar që në atë kohë dhe po të kishte treguar që po gazifikon Shqipërinë dhe i duhen kuotat, kuotat që na duhen ne nuk janë kaq të mëdha në këtë volum të madh gazi që kalon dhe kjo arrihet. Pra nuk është kjo pengesa. Por në vitin 2016, Shqipëria arriti që të dagurconte marrjen e sasi e gazi që shkon nga 0.7 deri në 1.5 miliard metër kub në vit, sasi që do të ishte mjaftueshme për disa projekte industriale dhe furnizimin e konsumatorve në Trekëndshin, Vlorë, Fierë, Berat dhe qyteteve me popullsi të dëndur si Tirana dhe Durrësi. Përfitueshmëria e kuotave të përcaktuara u rinegociua në diku midis viteve 2015-2016 me TAP-in dhe tashmë Shqipëria përfiton ato lloj kuotash që përfiton edhe Greqia për aq sa ka kalim të tubacioneve në territorin e saj. Deri tani TAP është vetëm në letër. Në një raport të Endit Rregullator të Energjisë thuhet se në të ardhmen tubacioni do të jetë i rëndësishëm, jo vetëm ekonomikisht për vendin tonë, por do të fuqizoj pozitat rajonale, duke e bërë një furnizues kryesor të gazit për pjesën e Ballkanit Verior. Duhet të kishim ndërtuar një rrjet që ta kishim përdorur, pra si ne nuk kemi mundësi ta përdorim të sasi gazi, e cila në fakt është një vlerë e humbur për ekonominë dhe këtu fillojmë se si është zbatuar master plani në funksion të gazifikimit të Shqipërisë dhe jo detyrimisht të individit familjar, por të industrisë, dhe aq më tepër qarkullimit të tij jashtë territorit të Shqipërisë, pra në Kosovë dhe në territorin përreth. Gazi TAP-it është burimi në Azerbajxhan dhe nëpërmjet tubacioneve vjen direkt nga burimi ku është dhe kalon në destinacion në Evropë, donte. Këtë kishte qëllim Alijevi dhe ky u bë dhe shkaku që u nxitëm aq shumë ne që e mbështetëm dhe lobuam me kontributin ton modest, por shumë të rëndësishëm për rajonin dhe për ne. Plani është që në të ardhmen TAP të lidhet me një ny 170 km nga Fieri për të kaluar në Malin e Zi, Bosnjë-Hercegovinë dhe për të përfunduar në Kroaci, ku do të lidhet me sistemin e transmetimit të gazit Plinarco, por në projektin për ndërtimin e tubacionit Jonian-Adriatik është lënë pa u përfshirë Kosova.
Kosova mendohet të lidhet me tubacionin e gazit me Shqipërinë përmes një projekti tjetër që quhet AlgoCap, po për ndërtimin e kësaj infrastrukture është bërë vetëm harta se ku do të kaloj gjurma e tubacionit dhe mungon fizibiliteti dhe kosto e projektit apo afatet se kur do të jetë gati. Projekti deri më sot nuk mendohet të jetë vizibël dhe disa fonde të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për ndërtimin e një tubacioni gazi qeveria e Kosovës janë ndryshoi destinacionin për të investuar në një park me bateri. Aksionerët e këtij tubacioni do të jenë 4 operatorët e transmetimit përkatës të çdo vendi ku do të kalojë tubacioni, me kuota pronësie të barabarta, prej 25%. Aktualisht angazhimi i secilit entitet është shprehur me anë të draftimit të marrëveshjes aksionare, e cila pritet që së shpejti të nënshkruhet, duke themeluar kështu kompaninë Projekt IAP. Kundër negociuam ne vendi më i vogël, më i papërfillur dhe luajtëm rol në kalimin e etapit nga Shqipëria, duhet të luajë rol në përfshirjen e Kosovës në këto projekte të mëdha. Po të ishte insistuar dhe negociuar, mbase edhe Kosova do të ishte sot pjesë e këtij gazjellësi tjetër. Sidomos te master plani i tregut të gazit në Shqipëri, shikohet që Kosova hyn ato skenarat afatgjat. IAP-i nuk kalon, s'ka lidhje me Kosovën, ka lidhje me Bosnjën, ka lidhje me Malin e Zi dhe me Kroacinë dhe është një linjë e cila më së shumti shfrytëzon pjesën e asaj çfarë lidhet me TAP-in për ta çuar në mbi Italinë e Veriut të lartë. Në 10 vjet asnjë nga afatet që Shqipëria kishte vendosur për zhvillimin e sektorit të gazit nuk është arritur. Kërkesat më të shpeshta pranentit regulator të shoqërisë publike të transmetimit të gazit Alpgaz janë përshtyrje të afateve, ndërsa vetë qeveria ka ndryshuar disa herë qasjen për zhvillimin e sektorit të gazit dhe burimet nga do të merren sasitë për furnizimin dhe shpërndarjen e vendit dhe rajonit. Jemi rikthyer në studio ku për të komentuar dhe analizuar për tregun e gazit na është bashkuar dhe zoti Klodian Gradeci, ekspert dhe njohës i tregjeve të gazit dhe hidrokarbureve. Mirëdita. Faleminderit që pranuat ftesën. Si u duket sot fjala gazifikim që ka kaq vite që përsëritet në Shqipëri dhe pse jemi kaq vonë? Gazifikimi duhet ishte është pjesë integrale e konceptit energjetik. Është një nga lëndët produset e energjisë në gjithë Evropën. Shqipëria ka prej gati 30 vjetësh që nuk prodhon më gaz vetë, ndërkohë ka degraduar gjithë sistemi transmetues dhe shpërndarës i dikurshëm që ka pas Shqipëria. Kujtojmë që dikur kam punuar disa tece në jugun e Shqipëris me gaz dhe gazi ka qenë i përdorushëm, madje ka qenë dhe lënd energjie në qytetin e Kuçovës, ku çdo familje në Kuçov ka pasur, kanë qenë të lidhur me rrjetin e shpërndarjes gazit dhe kanë pasur akses dhe gazi ka qenë i përdorushëm në çdo familje në Kuçov. Por, fatkeqësisht, në Shqipëri sistemi i transmetimit dhe shpërndarjes gazit degradoi, nuk i kushtua vëmendja e duhur, deri në momentin që ndodhi përqasja e TAP-it për shkak të interesave të tjera, jo që lidheshin drejt për drejt me Shqipërinë, dhe Shqipëria u bë pjesë integrale e tubacionit të TAP-it, i cili aktualisht është në operim. Një nga argumentet kryesore se sot nuk përfitohet nga vendja në operim e gazjellësit TAP është mungesa investimeve. A kushtojnë shumë fakt investimet në fushën e gazifikimit dhe në krahasuar me projekte të tjera në fakt që financohen nga qeveria, ku në këndvështrimin tuaj kush prevalon më shumë? Është pak më komplekse situata, nuk është thjesht mungesë investimesh. Është mungesë vizioni që fatkeqësisht ne nuk e zotrojmë dhe kemi faktuar që këto 30 vjet e kemi zotruar shumë pak. Përveç vizionit për të bërë pjesë e integruar e projektit TAP-it, ne nuk kemi pasur vizion tjetër, edhe pse në vitin 2016-2017 ne përgatitëm një master plan për zhvillimin e sektorit gazit, e përgatitit një kompani suedeze, Cowi, ishte plan shumë dinjitos, u financua nga një nga aksionerët e TAP-it dhe prodhuesi i gazit në Azerbajxhan, që ishte kompania shtetërore e prodhimit hidrokarburës Sokar, por ngeli aty për shkak jo të mungesës investimeve, po për shkak të
mungesës vizionit që kemi ne. Po vizionin ja tregoi strategjia, në bazë dëshirës për t'u bashkuar atij vizionit? Tu është i dallim konceptual. Nëse ne do ndjekim thjesht dëshirat, atëherë dëshirat nuk janë ide dhe nuk janë pjesë e vizionit. Dëshirat janë diçka që ndodhin sipas vullnetëve njerëzore dhe nuk janë rrugë qeverisëse dëshirat. Pra vizionet janë rrugë qeverisëse. Dhe mungesa e dëshirës faktoi që ne vazhdojmë të kemi zero gaz në Shqipëri, zero linja transmetimi të ndërthurura me Ballkanin dhe zero linja shpërndarje për të furnizuar familjet shqiptare apo bizneset shqiptare me gaz. Nëse disa gjëra nuk bëhen, dëgjojmë shumë argumente dhe justifikime. Dhe një nga ato justifikime që na është thënë kur kemi pyetur institucionet, është që Shqipëria nuk ka patur kuota të rezervuara të gazit pra nga sjellësit TAP. A është kjo një argument që mban? A kemi ne kuota? A i kemi rinegociuar këto kuota në vitin 2016? Dhe kush e ka fajin në këtë mes? Qeveria e shkuar që nuk i negocioi për para, që të bënte para rezervimet, apo edhe gjatë kohës që tubacioni ndërtua, qeveria dhe institucionet që ishin përgjegjëse për gjatë kësaj periudhe? Ishte detyrim për të krijuar një burim alternativ të energjisë. Dhe ne nuk e kemi. Pra, tip, kur ndëryre me insertin, the që Shqipëria ka 100% energji të gjelbër. Nuk duhet mburemi me këtë, sepse ne nuk plotësojmë do të nevojat për energji në Republikën e Shqipërisë. Atëherë Shqipëria duhet ketë disa burime, alternative të prodhimit të energjisë, për të krijuar atë konceptin e sigurisë furnizimit me energji, që ne nuk e kemi sot e gjithë ditën, dhe prandaj blejmë jashtëzakonisht shumë shtrenjtë, sepse nuk kemi tonën. Atëherë kjo të detyron që ti të krijosh një burim alternativ dhe gazi ishte burim jashtëzakonisht shumë i mirë. Por dështuam, dhe këtu duhet të filloj. Ne dështuam, nuk e kemi menduar si ta zhvillojmë sektorin e gazit. Jo për shkak mungesë dëshirash, jo për shkak mungesë kapacitetesh prodhuese apo furnizuese me gaz. Gjendet dhe nuk është një treg shumë atraktiv për investitorët e mëdhenj dhe mënyra pasaj për të garantuar furnizimin për 2 milion banor nuk është më një sfidë, por është shumë e lehtë. Pra, mund ta marrim gazin nga Greqia në çdo kohë. Po, dhe me kosto ndoshta dhe mbase nuk është edhe problem edhe për TAP-in që të jap një sasi. TAP-i teknikisht ka përllogaritur që do ketë një stacion të dytë në zonën e Korçës dhe kjo ishte ideja pse mund të ndërtohej një tec në zonën e Korçës për shkak të reduktimit të kostove të linjës transmetimit në gaz dhe mundësis pikës lidhjes në rjetin 400 kV në stacionin e Zemblakut. Ndërko ka dhe 7 valvula nga Korsha deri në stacionin e komprimimit në Fier, të cilat janë mundësi lidhje dhe ishte menduar nëse Shelli apo Eni në Dumre dhe Shelli në Shpirak do të zbulonin gaz, ata e kishin shumë kollaj për të lidhur në një nga valvulat që kalon në afërsitë vendburimeve të këtyre dy kompanive. Në fakt, Klodian, Shqipëria ka në plan të bashkëpunoj me vendet e rajonit për ndërtuar tubacionin Adriatiko-Jonian, ku përfshihet Mali i Zi, Bosnia, Hercegovina dhe Kroacia. Kosova është lënë një tjetër projekt, AlgoCap, i cili deri tani është vetëm një ide. Pa një studim konkret dhe detaje teknike financiare. A i shërben një lidhje gazi Kosovës dhe a ka mirë kuptim në këtë fush nga të dyja vëndet, apo këto janë akomë, si shtatë ju, dhe në kuadrë dëshirës prapë? Periodën e fëmiris time, gjyshe ime më të regon të prala shumë të bukra, dhe arsyeja që më të regon të prala ishte që të ndiesha mirë ose të flia gjumë, rehat dhe me njëherë. Ndo shta, këti populli të regon prala që të flia rehat, dhe të gdhihet rehat dhe mos ta ketë mendjen tek hallet. Ke hallet e ditës dhe hallet që kërkojnë realisht zgjidhje. Japi pavarësisht kërkesës dhe mbështetjes që kishte Shqipëria nga qeveria e Azerbajxhanit për interesat të tyre, të cilët janë prodhues dhe duan të shesin mallin e tyre, por realisht mundësia ka humbur sepse në Kroaci është ndërtuar një terminal LNG në Kirk, i cili plotëson gjithë nevojat e Kroacisë, Bosnjës, Mali i Zi ka nevoja shumë minimaliste për konsum gazi,
dhe atëherë tregu i vetëm që ngelet për japin në Shqipëria, sepse dhe Kosova është një projekt tjetër alkogapi. Do të investonte Azerbajxhani vetëm për Shqipëri? Po pse do duhet të investoj? Sepse është treg i papërfillshëm. Shqipëria mund të konsumoj 0.3-0.4 BCM në vit. Parashikohet që Shqipëria do të jap rreth 340 milion euro për ndërtimin e një tubacioni të brendshëm, i cili do të jetë edhe pikë lidhse më pas me Malin e Zi për të dobijuar projektin IAP. Pra, jemi gabim te kjo strategji që ka kompania publike? Strategjia është ndjekur gabim nga viti 2016 e tutje. Pra, strategjia për të patur mundësim për të operuar një burim energjetik si që është gazi. Kur flet për Kosovën, atëherë një parashtes teknike. Prishtina është gjysmore larg nga Shkupi. Nëse Shkupi furnizohet me gaz, atëherë pse do duhet? Pse do duhet ta marrësh të bësh një linjë? Po, është më lirë më gazi nga Fieri në Prishtinë kur mund ta bësh nga Shkupi në Prishtinë. Këtë duhet ta kuptojnë të paktën shqiptarët, teknikët absolutisht po, media. Një nga projektet që do të shpëton të TAP janë 130 milion dolarët investuara në termocentralin e Vlorës, një vepër që ka përfunduar që në vitin 2011 dhe ka më shumë se një dekadë që a çdo vit miliona dolar për konservim. Por TAP, i cili përshkroi 878 kilometra për tubacione në Nujore dhe Malore, u ndërtua më shpejt se sa të rregulloi termocentrale. Le të shohim se si është lënë në harres kjo vepër e paguar me kredi dhe kur do të përfitoj nga ky investim. Shqipëria përball me një krizë të madhe energjetike në vitin 2002. Ndërprerja e energjisë elektrike orare të kufizuara dhe faturat e larta për importet e energjisë ishin normale në këtë periudhë. E gjendur në një udhkryq, qeveria shqiptare kërkon ndihmë nga Banka Botërore për t'i asistuar në skenarët e zgjidhjes së problemeve me energjinë elektrike. E varur 100% nga energjia prodhuar nga uji, 5 kompani që kontraktoi Banka Botërore për të dhënë një zgjidhje afatgjatë për sigurinë energjetike të vendit tonë, rekomanduan ndërtimin e një termocentrali në afërsi të portit të Vlorës. Termocentrali do të punonte me naftë, por teknologjia e tij mund të kthehej edhe me gaz. Kapaciteti i prodhimit ishte 97 megavator, që në ato vite zinte 20% të nevojës ditore për konsum energjie, ndërsa sot po bën 15% të konsumit të vendit. E gjithë vepra nisi me një vlerë 113 milion dollar dhe përfundoi me një faturë që pagoi korporata elektroenergjetike shqiptare prej 130 milion dollarësh. Teci i Vlorës është një projekt i mund të quhet i lashtë tani për aq shumë vite sa ka qenë mbi tavolinë. Në 2005-ën mbaj mend ishte projekti i zbatuar nga qeveria e mëparshme, Nano, i cili kishte problem, nuk ishte përfunduar. U përfundua nga kompania që kishte fituar tenderin dhe doli me defekt sistemi ngrohje-ftofjes. Problemi kryesor me termocentralin e Vlorës nuk ishte as rritja me plot 17 milion dollarë e vlerës së financimit, dhe as vonesa në nisjen e ndërtimit të tij, 2 vjet pasi kriza energjetike kishte përfunduar. Vepra miliona dollarë u dorëzua në vitin 2011, por nuk punoi as një ditë. Kompania që kishte kryer punimet e kishte dorëzuar me një defekt në sistemin e ftohjes, i cili shkaktoi debate të gjata mes firmës dhe keshit se kush e kishte përgjegjësinë. Firma që nuk e kishte dorëzuar objektin në gjendje pune apo institucioni që kishte firmosur marrjen në dorëzim. Po deri para disa vitesh ky tet konsideroi pashfrytëzueshëm dhe po kalonte në komisionim, pra po kalonte në degradimin e tij dhe natyrshëm që keshi aty e ka pasur prej shumë kohësh. Procedurat e gjata për zgjidhjen e problemit përfshin për shumë vjet korporatën elektroenergjetike dhe derisa zgjidhja teknike bashkë me koston e rregullimit të impjatit të ftohjes dhe tubacionit të shkarkimit u gjet, tashmë kishte një tjetër dilemë. Ai leverdistë Shqipërisë të prodhonte energji me naftë, kur çmimi i saj në bursa kishte shkuar afërsisht 80 dollar për fuqi, ndërsa fizibiliteti i projektit ishte bërë më atë të vitit 2002, kur nafta në tregjet botërore kushtonte 20 dollar për fuqi. Termocentrali nuk ishte fizibël. Më lirë mund ta blije energji në bursë se sa ta prodhoje nga teci. Situata energjetike ndryshoi, çmimi i naftës u ul përsëri, se ishte momenti i krizës në ato kohë që u rrit çmimi. Çmimi i naftës u ul përsëri dhe ishte më e lirë të vazhdoje të prodhoje energji dhe të nxisje energjinë ujore dhe të blije se sa ta prodhoje në tecin e Vlorës.
kur TAPU përzgjodh projekti fitues që do të transmetonte gazin natyror nga fushat e Shah Denizit 2 drejt Europës, dhe pra par që shpëtonte ishte teci i Vlorës dhe 130 milion dolarët e investuara në këtë vepër, të dhëna kredi nga Banka Botërore e të paguara pjesërisht nga kesh e pjesërisht nga buxheti i shtetit. Duhet të ishte një vlerë shtuar në ekonomi dhe këtu po e referohem master planit të gazit i cili parashikonte disa masa për sa i përket mënyrës se si do të përdoreshin resurset nëpërmjet hapjes së disa pikave, qoftë pika e Korçës e cila do të operonte për sistemin e pjesës së Shqipërisë që lidhet me atë zonë, pjesa e Fierit e cila do të hapi në po flas këtu në termat afat shkurtër dhe afat mesëm dhe do të hapi drejt zonave të ultësirës. Që nga ajo kohë deri më sot termocentrali Vlorës vazhdon t'i kushtoj miliona euro keshit për konservimin e ti dhe të qëndroj jo funksional. Në fund të vitit 2018, qeveria shqiptare hapje tender për të dhënë me koncesion ndërtimin e një tubacioni 46 km nga pika dalse tap në Fier, deri tek teci i Vlorës, kthimin e teknologjisë me gaz dhe rregullimin e impiantit të ftohjes. Këto investime nuk do të kushtonin më shumë se 60 milion dolar, sipas dokumentave të dorëzuara në procedurën e prokurimit, dhe në këmbim, kompania do të merrte të drejtat e operimit për 35 vjet të termocentralit, që kushtoi 130 milion dolar. Nuk mund ta zhvillonte i vetëm, qoftë për shkak të mentalitetit se si bëhet biznesi në Shqipëri, dhe për shkak të problemeve financiare që ka kesh në aspektin e likuiditetit. Tenderi u anullua, por sërish asnjë tentativ nuk u bë në këto vite për të rregulluar sistemin e ftojes në mënyrë që veprat ishte funksionale për të shërbyer sigurisë energjetike të vendit. Nëse teci do të ishte në punë edhe pa kthyer teknologjinë e tij me gaz dhe pa patur nevojë për të lidhur tubacionin me TAP, do të ishte ulur me 500 milion dollar fatura importeve të energjisë në vitin 2022. Ka një aset, një lloj si ato hecet ka këtë tecin që e ka shtetror, që i duhet edhe si regulator në kohën e mungesës së energjisë, që ka gazin që do ta prodhoj me çmim të lirë, nuk është më çmim i shtrenjtë i naftës i karburantit për shkak të së cilit dhe nuk u nxitën qeveritë, po ju them edhe kësaj qeverie për ta vënë këtë tec në punë, dhe tash i thotë unë do ta jap me koncesion. E pashpjegueshme, një formulë që nuk ka asnjë lloj argumenti, as ekonomik, as financiar, as politik. Deri më sot, Shqipëria nuk ka përmbushur asnjë nga detyrimet e marra përsipër në strategjinë e gazit të vitit 2016, e cila kushtoi 2.5 milion dollar, dhe as angazhimet në marrëveshjen që ka me konsorciumin Transadriatic Pipeline. Ndërtimi i tubacionit të gazit që do të lidhte Fierin me Vlorën ishte një nga investimet e para që do të bëheshin në infrastrukturën e gazit dhe kusht që TAP të investonte në pikën dalse të Fierit. Shqipëria duhet të ndërtonte tubacionin brenda 2 viteve, por edhe pse ky afat nuk është përmbushur, TAP nisi punimet dhe është gati për të dorëzuar këtë pikë. Nuk ishte e mirë që u lana arrest, duhet ishte përfunduar, sepse ishte edhe si një lloj regulatori për sistemin, edhe një potencial për të filluar gazifikimin. Po teci Vlorës investimin e bëri, parat do harxohen prapë për të modifikuar që të mund të kryej funksionin e tij dhe të futet në sistemin energjetik, dhe mua më duhet të them që kjo që është dëgjuar së fundmi për dhënien e tij me koncesion e pa kuptim. Marrja e një investitori është bazuar mbi një studim, mbi një analizë e cila në vetvete duket se është realizueshme, por në kushtet në të cilat jemi dhe ky tec po vonon në vënien funksionale të tij, kuptohet që fitimi i munguar i tij është pjesa më e rëndësishme që do të shqetësonte ekonominë, pasi në të ardhmen nuk dihet si ndryshojnë konjunkturat e tregut dhe mund të bëhet prapë jo interesant në lidhje me koston e tij të prodhimit. Tashmë strategjitë e zhvillimit të gazit për Shqipërinë kanë ndryshuar. Vendi nuk do të interesohet më për gazin natyror që do të vinë nga Azerbajxhani, por gazin e lëngshëm që do të sjellë një kompani amerikane. Strategjia e vetme që nuk ka ndryshuar është dhënia me koncesionet tecit të Vlorës. Kesh është në negociata me kompaninë Accelerate Energy për t'i dhënë të drejtën e operimit të termocentralit. Nga investimi miliona dollarësh, vendi duket se do të marrë qindarka. Vetëm 2% të prodhimit vjetor të tij. Teknologjia e tij mundson rritjen e kapacitetit të prodhimit deri në 300 megavator, sasi që do të plotësonin 35% të nevojave të vendit për konsum energjie, por këtë përfitim duket se do ta ketë kompania amerikane. Teci i Vlorës, që kur u projektua me një kapacitet par rreth 110 dhe pastaj mund të rritet shkonte në 300 e ca. Dhe u punua që të punonte edhe me gaz, edhe me naftë.
Amerikanët sollin në Shqipëri dy anije të cilat kushtonin 20 milion dollar, për t'i dhënë me qira për 45 milion dollar për 2 vjet korporatës elektroenergjetike. Anijet bashkë me koston e operimit dhe lëndës djegëse që do të vijë në punë, do t'i kushtojnë keshit 336 milion euro për një periudhë 24 muaj. Kapaciteti i tyre është 114 megavator, ajo është fuqia e termocentralit sot dhe dy herë më pak se rritja e kapacitetit që mendohet i bëhet tecit në të ardhmen. Ndotja nga teci është e ullët, pasi gazi emeton më pak substanca të dëmshme se mazuti, me të cilin punojnë anijet, por edhe pse rregullimi tecit do të na kushtonte më lirë dhe më mirë. Si gjithmonë, edhe në këtë krizë, zgjodhëm variantin më të kushtueshëm në mjedis dhe financa, po marrim dy anije me çmim më të kripur se rregullimi tecit dhe po japim tecin. Jemi në kthyer në studio për të vazhduar diskutimin. Në fakt, Klodian, në një studim të bërë nga Roland Berger, që u mor si konsulent nga qeveria shqiptare, ndërtimi i tubacionit të gazit nga Fieri në Vlorë do të kushtonte rreth diku tek 60 milion dollar dhe edhe konvertimi nga naft me gaz, rregullimi i sistemit të ftohjes e gjithë paketa. Komplet paketa. Jo vetëm tubacion. Në fakt, për sasinë e energjisë që mund të prodhonte kjo vepër me këto investime, pse u lan në arrest në fakt kjo vepër nga qeveria? Unë do përpiqem të jem shumë i drejtë për drejtë. Duke qenë që kam qenë pjesë e sektorit të energjisë në fushën e gazit dhe në fushën e energjisë elektrike, pra kem mbuluar të dyja. Të dyja, kam pas fatin që të mbuloja të dyja. Te ky rast do jem i drejtë për drejtë sepse kam qenë dhe një nga zërat e parë që kam insistuar në vendosjen në operim të termocentralit të Vlorës, për t'i garantuar Shqipërisë një siguri furnizimi të cilën e vuajtëm gjatë krizës energjetike që pati Evropa kontinentale. Është e vërtet që Roland Berger ka bërë një studim shumë detajuar për vendosjen në punë të termocentralit, me kostot përkatëse për ndërtimin e tubacionit dhe për riparimin e defektit të sistemit ftojes dhe disa defekteve minore që ka vetë termocentralit, por qëndruam gjithmonë ke dëshirat, edhe pse banka botërore ka pas një studim akoma më detajuar për të përllogaritur kostot e operimit, mirëmbajtjes dhe të prodhimit të termocentralit gjatë viteve 2015-2016. Dhe kostot ishin gati përputhëshin dhe me çmimin që shkonte ke konsumatori, gjithmonë në variantin që termocentrali funksiononte me gaz. Por, kundër pyetja ose përqasja që pati Shqipëria, qeverisja në atë kohë, ishte që termocentrali doli në ankant. Pra, nuk kemi pasur asnjëherë vizionin për të vënë në operim atë vepër. Arsyet, nuk di t'i them, sepse arsyet janë të vendimarrësve që kishim vendosur në atë formë, dhe me sa duket vazhdojnë në të njëjtin koncept dhe në të njëjtën përqasje. Në strategjinë e gazit, në pika e parë që konsiderohet afat shkurtër dhe që duhej bërë sa më shpejt ishte pikërisht ndërtimi i tubacionit nga Fieri në Vlorë. Marrveshja që Shqipëria ka me konsorciumin TAP për të ndërtuar pikën dalse në Fier është që brenda 2 viteve Shqipëria duhet të përmbush dhe ndërtimin e një tubacioni. Në fakt TAP po e përmbush detyrimin, është bërë gati dorëzimi i asaj pike, ndërkohë që ne nuk e kemi gjykundi këtë tubacionin. A mund të kemi penalizime dhe a jemi serioz përpara investitorëve që na bën një dhuratë disa milionë euro? Një kundërpyetje. E dini që teci Vlorës punon me cikël kombinuar? Na i shpjego pak nga angana teknike edhe me gju të kuptushme për qytetarë. Me gju shumë të kuptushme. Teci aktualisht punon me naft dhe me avull të të nxehur. Ka dy turbina, një turbin 30 mega që punon me avull të nxehur dhe një turbin 67 mega që punon me naft. Ai mund punoj ndoshta nesër dhe me gaz. Aktualisht që flasim, ne kemi marrë me qera dy njësi gjenerimi me naft, i kemi vendosur në gjirin e Vlorës dhe për cilat ne paguajmë. Paguajmë, ka një debat, po paguajmë diku ke 94.000 ose 96.000 dolar apo euro në ditë, për diçka që ti e kishe. Dhe
un nuk arrit ta kuptoj më ndjeletësin pra, e vendimazve. Pra sot, ju jeni duke thënë që sot teci është në gjëndje pune dhe mund të prodhoj 30 megawatt në orë që i bie 262.000 megawatt në vit ose gjysma e importeve që ka bërë Shqipëria në vitin 2022 që patëm edhe goditjen më të madhe për faturën e krizës. Absolutisht po. Pra ne mund të kishim kursuar 250 milion euro. Në të gjithë Evropën gjatë krizës kontinentale termocentralet me cikël të kombinuar kanë punuar vetëm me cikël të thjesht. Dhe me cikël të thjesht do të thotë kanë punuar vetëm me naftë ose me gaz pavarësisht formës të operimit që kishim. Pra ku ka qenë me naftë, ka punuar me naftë pa vënë në punë konceptin e turbinës me avull, sepse s'ka qenë e nevojshme, se pasi çmimet vajten në ato nivele të cilat ti nuk e kishe më të nevojshme të krijojë një eficiencë me të nxehjen, me procesin e të nxehjes i cili ka kostot e mirëmbajtjes në operim. Gjithë Evropa kontinentale e bëri të tillë, shumë teknik, madje dhe teknikët që kishte Accelerate dhe Exxon Mobil e patën një sugjerim të tillë, por më vjen keq sepse ne përballë teknikëve që na vijnë nga Evropa kontinentale apo nga Amerika, ne përballemi vendosim oficarë të cilët janë aty për arsye të tjera, por jo për arsye që të kuptojnë konceptin teknik të zhvillimit të industrisë. Sepse din të thonë po. Që nësë ditë të themë. Klodia, ndërkohë shohim që ka pasur në fakt tentativa për të dhënë me koncesion tecin e Vlorës. Pse privati është më i aftë se shteti për të dhënë këtë në punë? Pse del me fitim privati dhe neve zonatika? Se del me fitim privati dhe jo shteti? Privati është më i aftë për të bindur udhëheqësit. Ka mënyrat e veta për të qenë shumë bindës ndaj udhëheqjes, ndaj qeverisjes dhe kjo është arsyeja pse është më i aftë. Teknologjia e tecit e ka që mund të rritet edhe kapaciteti i fuqisë së prodhimit deri në 300 mega dhe në fakt kjo është edhe një nga synimet që ka kompania Accelerate Energy që është në tentativa dhe në bisedime me qeverinë shqiptare, siç është thënë publikisht, për ta marrë me koncesion termocentralin e Vlorës. Po të shohim pak nga kjo kompani ne po marrim anijet. Do t'i paguajmë në total 68 milion dollar dhe 268 milion dollar për koston e vënies në operim plus në naftën, mazutin më saktë që duhet për këto anije. Përse po ja japim, po e shkëmbim tecin me dy barxhe të cilat ndotin më shumë se sa teci. Ajo duket një logjikë e mirë ndërkohë që nga ana tjetër 300 megawatt sot mund plotësonin 35% të konsumit të nevojave të vendit. Shqipëria sapo ka licencuar Gekternën me një kompani shqiptare për të ndërtuar një termocentral në Fier, 170 mega kapacitet. Ndërkohë është një proces arbitrazhi me kompaninë austriake të cilës i dha të drejtën të ndërtonte në Korçë 500 mega, i cila dështoi të merrte lejen mjedisore. Kjo ishte arsyeja pse nuk u realizua ai projekt. Nuk arrit të kuptoj dot pse fokusi ngelet gjithmonë ke accelerate. Accelerate nëse kishte vërtet dëshirë dhe vërtet interesin për ndërtuar diçka, mund ta bënte në Fier, në Korçë, mund ta bënte në çdo zonë tjetër, por kërkon diçka të gatshme, të cilët shqiptarët e kanë paguar 120 milion dollar në atë kohë. Atëherë, i dhurohet diçka që kushton 120 milion dollar. Pa llogaritur që ti ndërkohë po i dhuron edhe lekët që ta blej këtë 120 milion dollar që ja ke dhuruar, pra është një dobëdhurat. Portit lëndrues në basë. Pra, është i jep tortën, ndërkohë i vendos dhe të sa që e shirë pasaj. Në fakt, Shqipëria ka ndryshuar strategjinë e saj, për mirë apo për keqë, këtë nuk mund të dim ende, pasi informacioni mungon edhe kur ne kemi kërkuar në fakt. Në Shqipëri do të vi një kompania amerikane, lider në fushën e lëndëve ndjekse, për të sjell gaz të lëngshëm. Tashmë nga fati që ne kishim që tek ne kalon të ta, po drejtojmë syt nga një alternativ tjetër. Për çfarë projekti bëhet fjalë? E ndjekim. Edhe pse gjatë dekadës së fundit, Shqipëria ka kryer dhjetra studime dhe master plane se si të ndërtoj infrastrukturën e gazifikimit, nga fati i kalimit të tubacionit të TAP, lënia në letër e projekteve të ndërtimit të sistemeve të transmetimit brenda vendit, e bën që të ndryshonte strategjit në vitin 2020. Edhe këtë herë do të ndimonte fati,
duke qenë një vend alat i përhershëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe i gjendur në hartën e vendeve ku kalon një tubacion i rëndësishëm, siç është gasjellësi Transadriatic, një nga kompanitë më të mëdha në botë në fushën e lëndëve djegëse. ExxonMobil shfaq interes për të përdorur tapin që të tregtoj gazin e saj në Europë. Gazifikimi është një proces i gjatë dhe i kushtueshëm. Dhe Shqipëria është një ndër vendet e pakta në Evropë që nuk ka gazifikim, pra që nuk e përdor gazin. Në përgjithësi investitorët nuk kanë shfaqur interes për sa i përket të zhvillimeve. Nuk është një përzgjedhje thjesht strategjike, por është një përzgjedhje ekonomike duke përdorur dhe ato lloj kapacitetesh dhe potencialesh që mund të kenë kompani të tilla si Exxoni. Natyrisht ka edhe një qasje të tillë që jep perspektivën e sigurisë në përgjithësi të tregut për të ardhmen. Exxon do dilte në skenë në vitin 2020, ku do të prezantonte një teknologji të shpërndarjes së gazit të lëngshëm me kontener të lëvizshëm, që do të zvendësonte përkohësisht nevojën për ndërtimin e tubacioneve të shpërndarjes së gazit për konsum familjar. Gazi natyror zhndrohet përmes proceseve kimike në gaz të lëngshëm dhe bëhet lehtësisht i transportueshëm pa patur nevojë për tubacion. Gazi i lëngshëm kthehet në mbasi transportohet, ka proces teknologji kimik që e kthen në gaz, pra në gjendje të gaz, dhe ai përdoret në procese të ndryshme, në impiante të ndryshme dhe për qëllime të ndryshme. Interesi amerikanëve u rrit më shumë në fund vitin 2021 dhe për gjatë vitit të shkuar, periudhë që përkon me rritjen e çmimeve të energjisë, sulmet ruse në Ukrainë dhe varësinë e Europës nga gazi rus. Tensionet mes Rusisë dhe vendeve të Aleancës Atlantike, pas sanksioneve që vendosën shtetet europiane, u transmetuan dhe në politikat e sasive që transmetonte Gazprom për në Europë. Tashmë është bërë e domosdoshme diversifikimi i burimeve të energjisë dhe në momentin që ndodhen këto ndryshime ku masterplani nuk i ka parashikuar ndryshimet e kam fjalën për ndërprerjen e importit nga gazi rus, natyrshëm që bëhet një element shumë strategjik dhe ajo që duhet është kujdesi për të ruajtur dhe sigurinë strategjike energjetike të Shqipërisë, i cili në këtë rast nuk kupton mosdhënien e lejeve të vetëm një operatori, sado i rëndësishëm të jetë ky. Projekti që ExxonMobil ka për rajonin e Ballkanit Perëndimor dhe Europës është shpërndarja në këtë treg e gazit të kompanisë që prodhohet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Katar dhe Algjeri. Gazi Exxon rrit kapacitetet që do të transmetohen në të ardhmen nga TAP, nga 10 miliard metër kub në vit. 2 vjet pas operimit të plotë sasia e gazit azer, planifikohet të arrijë në 20 miliard metër kub, por sërisht është e pamjaftueshme për të përballuar kërkesën që ka Europa Qendrore dhe Veriore. Vetë Greqia ka rezervuar si një vend pritës situacionit 3.5 miliard metër kub nga TAP, 0.7 deri në 1.5 becimetër, mendohet të marrë Shqipëria pasi të ketë gati infrastrukturën e gazit dhe një sasi deri në 5 becimetër kub, nevojitet për projektin IAP që do të transmetoj gazin në rrjetin e brendshëm të Ballkanit përmes malit të zi Bosnjë-Hercegovinës deri në Kroaci. Sasi të tjera kërkohen edhe nga Bullgaria, e cila transmeton gazin në Europë përmes tubacionit IGB që ka me Greqinë. Jemi në kushtet që memorandumi me këtë operatorin është bërë që në 2021, planet kanë qenë që të zhvillohet tashmë gjatë 2022-shit edhe në këtë periud që jemi të ishim në fazën ku investimet do të kishin hyrë në një intensitet të caktuar. ExxonMobil ka në plan të ndërtoj një port lëndrues në Vlorë, ku do të mbërin depozitat e gazit të lëngshëm me kontener. Një pjesë e këti gazit do të shpërndahet në vëndet e rajonit dhe një pjesë tjetër mendohet të kthehet përmes njësive lëndruese rigazifikuese në gaz natyror. Këto njësi janë tankera të mëdhenj të gazit të lëngshëm që kryen operacionet e shkarkimit, rigazifikimit dhe depozitimit të përkohshëm. Me këtë investim, synohet rritja e sasisë së gazit që do transmetohet nga TAP. Exxon do të mbështet me sasi gazi edhe tregun shqiptar dhe ato që do transmetohet nga IAP për të lidhur më pas me tubacionin krijat Plinarco. Por nevojitet një transparencë e cila është shumë pjesore dhe në rastin më të mirë nuk ka të informacion të ajornuar që mund të bësh dhe analizën për kacet. Nuk e di sa i duhet dhe për çfarë i duhet, se nuk ka transparencë, kjo është e keqja nga qeveria. Në një studim para prak vlerësohet se porti lëndrues në Vlorë do të kushtojë 120 milion dollar, para të cilat do të investohen nga kompania ExxonMobil. Por pyetja që shtrohet në këtë pikë është se çfarë do të përfitojë Shqipëria si një vend me fat që kalon tubacioni TAP dhe investues në projektin IAP, i cili bashkë me linjën paralele Fier-Kashar do t'i kushtojë Alp Gazit 340 milion dollar. 170 kilometra të projektit IAP, ku do të jenë bashkëaksioner Shqipëria, Malizi, Bosnjë-Hercegovina dhe Kroacia, do të kalojnë përmes Shqipërisë për të ndërtuar këtë tubacion
Vendi ynë duhet investoj përmes kompanisë Alpgas 160 milion dollar për linjën Fier-Kashar, ndërsa perturbacionin Kashar-Malizi 86 km të gjatë, nevojiten 180 milion dollar investime të tjera. Marrëveshja që Alpgas ka lidhur me kompaninë ExxonMobil konsiderohet konfidenciale dhe kompania publike gazit refuzoi të vinte në dispozicion një kopje të saj pas kërkesës për informacion të drejtuar nga Kronos. Nëse Shqipëria do të përfitojë vetëm gazin, ndërsa kërkesat e saj të brendshme për tregun deri në vitin 2050 mund të arrijnë të plotësohen nga gazsjellësi TAP, përse duhet të blerë gazin e ExxonMobil, t'i vendosë në dispozicion një zonë të mbrojtur siç është porti që do ndërtohet në Vlorë dhe të vërë në funksion të operacioneve tregtare të Exxonit, pikën dalëse të Fierit. Një dhuratë disa miliona dollar që TAP ja ka bërë Shqipërisë, por dhe investime disa miliona euro në tubacione që do të lidhin vendin tonë me rajonin. Cili është çmimi që do të blerë gazin nga kompania amerikane? Dhe a do të jetë ajo bashkinvestitore në këto tubacione? Sa përqind do të marrë vendi ynë nga operacionet tregtare të portit të Vlorës? Dhe apo i mbron marrëveshja interesat e shtetit shqiptar? Jemi shumë vonë për sa i përket asaj se sa duhet kishim përdorur deri tani të gjitha ato çfarë kemi si resurse dhe dhënia një operatori të vetëm i një pjesë të konsiderueshme burimeve natyrshëm që duhet shikuar dhe me syrin e diversifikimit të tregut, pasi tregu me një operator më së paku nuk prodhon konkurrencë dhe duke mos prodhuar konkurrencë prodhon dhe çmime që ne i dim tashmë i vuajm nga marrëveshjet e ndryshme, pra çmime oligopol, që jo vetëm si ndihmojnë ekonominë, por më së shumti përpiqen të shpangin ato rregulla të konkurrencës së brendshme dhe ndërkombëtare. Marrëveshja që Alpgas ka lidhur me kompaninë ExxonMobil konsiderohet konfidenciale dhe kompania publike gazit refuzoi të vinte në dispozicion një kopje të saj pas kërkesës për informacion të drejtuar nga Kronos. Nëse Shqipëria do të përfitojë vetëm gazin, ndërsa kërkesat e saj të brendshme për tregun deri në vitin 2050 mund të arrijnë të plotësohen nga gazsjellësi TAP, përse duhet të blerë gazin e ExxonMobil, t'i vendosë në dispozicion një zonë të mbrojtur siç është porti që do ndërtohet në Vlorë dhe të vërë në funksion të operacioneve tregtare të Exxonit, pikën dalëse të Fierit. Një dhuratë disa miliona dollar që TAP ja ka bërë Shqipërisë, por dhe investime disa miliona euro në tubacione që do të lidhin vendin tonë me rajonin. Cili është çmimi që do të blerë gazin nga kompania amerikane? Dhe a do të jetë ajo bashkinvestitore në këto tubacione? Sa përqind do të marrë vendi ynë nga operacionet tregtare të portit të Vlorës? Dhe apo i mbron marrëveshja interesat e shtetit shqiptar? Duhet bërë një fizibilitet. Duhet në Vlorë një port tjetër lundrues kur në Evropë janë 29 dhe ndërkohë është edhe një në Bari që po ngrihet dhe ne e dim sa afër jemi me ta. Dhe tjetër, për kaq bregdet të vogël që ka Shqipëria, duhet parë dhe nga pikpamja ambientaliste. Është kaq i domosdoshëm për ne. Ne tek teci në Vlorë do të çojmë gazin e TAP-it, kështu që nuk ka nevojë për gaz të lëngësht Vlora. Vlora do e marrë nga TAP-i gazin. Një tjetër marrëveshje sekrete, e cila nuk është zbuluar se cilat interesa mbron, është ajo me Alpgas dhe kompanisë spanjolle Enagas. Enagas do të bëhet aksionere përbashkët me kompaninë Alpgas për të ndihmuar në rritjen e kapitalit të saj, por se çfarë do t'jap në këmbim shteti shqiptar mbetet e panjohur. Një tjetër marrëveshje kompania Alpgas ka me firmën italiane Snam për ndërtimin e një vend depozitimi të gazit natyror në zonën e Dumres. Dumreja është një vend unik në rajonin ton, që ofron kushte atmosferike për të mbajtur depozita natyrore të gazit deri në 2 miliard metër kub. Por se si do ndahet kjo pasuri tjetër e Shqipërisë, askush nuk e tregon. Nuk ka asnjë informacion për sa i përket pjesës së zonës Dumres si vend unik, do thosha në Ballkan, për depozitimin e gazit natyror, pasi është zona e tillë e cila mundson këtë dhe kjo do ishte një përfitueshmëri ekonomike më vete. Norvegjia nuk kishte instrumentet, kapacitetet dhe mundësit deri para 40 vitesh dhe tashmë është jo vetëm lideri i tregut të gazit në Europë si prodhues, por dhe një nga vendet që ja kanë ndier përfitueshmërinë duke u bërë një vend i pasur thjesht dhe vetëm nga gazi. Jemi rikthyer në studio. Nuk dim shumë, por ExxonMobil do të ndërtojë një port lundrues në afërsi të portit të Vlorës për të shpërndar gazin në rajon edhe për të rritur edhe kapacitetet e gazit që transmetohet përmes TAP në Europë, por edhe për të ndihmuar në të ardhmen projektin Joniani Adriatik ose JAP që është ende në letër. Si ju duket në parim projekti Exxonit dhe a është Exxon një kompani që do të zhvillonte tregun e gazit dhe gazifikimin e Shqipërisë? Do të uroja me gjithë zemër të ndoshte. Exxoni është një nga
Five Sisters në botën hidrokarbure, pra është një nga 5 kompanit më të mëdhaja në botë në fushën hidrokarbure, është gigant dhe do të uroja me gjithë zemër që ata të kishin interesin të ndërtonin një FSRU në gjirin e Vlorës. Nga vjen më lirë gazi nëpërmjet tapit apo nëpërmjet këtyre anijeve? Dhe cila do të ishte më leverdi në fakt për Shqipërinë? Të dyja janë të leverditshme. Absolutisht gazi më lirë do të vinë nëse do të provoj Shelli dhe Eni. Ose nëse burimet e Delvinës do kthehen në eficiente, do rritet prodhimi në Delvin, është nivele minimale, ose do kemi edhe pak fat në tentativat që përbëhet në fushën e Delvinës me një dy puse të reja. Shohim që kemi firmosur një memorandum mirëkuptimi me ExxonMobil, i cili do të shfrytëzoj portin lundrues në Vlorë, pra është një pasuri publike e shqiptarve, dhe do të ketë interesa tregtar. Sa do të përfitojmë ne dhe pse nuk na shton ende se çfarë fije do të marrim, pra çfarë tarife do të marrim ne ExxonMobilit përveç blerjes së gazit që ka një operacion tregtar me leverdi për Exxonin? A do ta marrim gazin me çmim të reduktuar? A do të investoj në ndërtimin e tubacioneve ndërlidhëse të Shqipërisë Exxone? A do të kemi ndonjë përqindje si shtet tek porti lundrues për shpërndarjen e gazit që do të bëhet në Vlorë? Pse janë lënë paqarta këto gjëra dhe cila do të ishte formula me interes të vendit tonë? Po pse duhet i kesh të gjitha këto? Pyetja. Sepse na leverdis ekonomikisht ne si vend. Ai është një prodhues, ka një lënd, një produkt të cilën e shet. Oferton atë produkt. Ti je nevojtar për atë produkt. Greqia thash ndërtoi Aleksandropolin. Ndërkohë po ndërton një të rinj në Korinth, ndërkohë ka projektuar dhe sa po ka filluar një në Selanik. Kapaciteti total arrin diku ke 10 miliard metër kub. Çfarë ishte kapaciteti dytë që do injekton të tapin. Ndërko, në Itali, janë rikthyer kontratat e vjetra me Libin, që do të thot nevoja për lëndë parë energjitike italiane, do vi duke rënë, sepse do rikthehet e famshme Libia, i cila siguron të rëzë 20% të Italisë dhe 20% të Spanjës. Treni, përsa i përket sektorit gazit, kalojnë Shqipëri me një shpejtësi maramëndëse dhe ne nuk e pam në çfarë stacion është undalë, por thjesht na iku. Nuk rikthehet më, fatkesisht nuk rikthehet më, ne duhet kemi një fokus të fillojmë të ndërtojmë një sistem shpërndarje për të ofruar një produkt në familjet shqiptare dhe në bizneset shqiptare. Uroj që të ndërtohen disa termocentrale private pasi kanë forcën më të madhe dhe shohin interes të drejtë për drejtë, jo interesa të dyshimta. Klodian, Shqipëria ka një veçori në rajon në zonën e Dumres për fushat natyrore të depozitimit të gazit, por edhe këtu në fakt mendojmë të ndërtojmë këto kapacitete duke bashkëpunuar me kompaninë italiane Snam. Pyetja që vjen në këtë rast është pse varemi kaq shumë nga të huajt? A duket sikur po ju japim pasurinë këtyre kompanive, pasurinë tonë natyrore në fakt? Apo jemi të kushëzuar se nuk e njohim këtë lloj teknologjie? Ne jemi popull që lexojmë, pra nuk jemi popull që nuk dim të lexojmë. Por kur kërkohen ato raportet 3 mujore, 6 mujore apo 100 ditë para të qeverisjes, ne jemi përpiqemi të jemi sa më interesant ka ato që kemi lexuar në Wikipedia, në për libra, bla, bla, bla. Dhe që të duke në raportet me shumë faqe voluminoze, të cilat i shkojnë të disa njerëzve që s'ja kanë aberin, na qeverisin, po s'ja kanë aberin në fushën e energjis, i shofin, i pëlqejnë, i shofin gjyrat, i shofin atë shkrimin e bukur, këshu, edhe emrat, pa të diskutim, edhe fillon dhe ti mendon që shikon, ne kemi një diapir në Dumre dhe do kemi një potencial magazinimi. Unë kam qenë në Hollandë dhe kam parë një tillë. Kërkon një sipërmarrje gjigande. Po, për çfarë të nevojitet një magazinim? Kujt doja... Shesësh. E bën Snami, i cili do furnizoj Italinë. Por, për shembull, Tapi ka reverse flow. Pra,
si që bëm vajti mund të bëjt dhe ardhi. Pra, është drejtim, që përse ne gabojmë konceptet, është tjetër gjë koncepti financiar i lëndës energjetike dhe është tjetër gjë fluksi fizik që ndodh me atë lëndë. Pra, tapje ka këtë mundësi. Atëherë pse do duhet ta magazinosh në Shqipëri? Ma thoni dot? Klodian, shumë faleminderit për mundësinë e bashkëbisedimit. Ky ishte Kronos edhe për këtë javë, ne bashkë do të rishihemi sërish të njëjtën arshme. Deri atëherë miru takofshëm.